Në Pogradec, ndryshe nga vitet e kaluara, ku tregtarët ambulant shisnin përgjatë shëtitores produktet e tyre të ndryshme dhe zaptonin një pjesë të madhe të kësaj shëtitore, këtë vit është bërë një takim me këta tregtar ku do të zhvendoseshin një marka të vogël për të tregtuar produktet e tyre. Me qëllim që kjo shëtitore të ishte vetëm në dispozicion të qytetarëve dhe të mos zaptoheshin nga këta. Por ky vendim është rrëzuar sërish, këta tregtar janë drejtuar vijës Breg-Liçanore ku kanë filluar punimet e tyre në pjesën e rrërës, e cila priteshe të ishte plazh publik apo edhe privat nga subjektet e cilat kishin aplikuar për marrjen e lejes pranë bashkisë Pogradec. Drejtoria urbanistikës është ajo e cila ka lejuar dhënien e lejes për këto çadra të ngritura në vijën Breg-Liçanore ku të gjithë tregtarët të shesin produktet e tyre. Televizioni Sot 7 është interesuar për të marrë informacion pranë bashkisë Pogradec, konkretisht nga drejtoria urbanistikës, por kjo e fundit nuk na është përgjigjur me asnjë informacion dhe ndërkohë via Breg-Liçanore vijon të zaptohet. Ndërkohë që duhet ishte vetëm plazh publik apo edhe privat, por nuk do të kishte zaptim nga asnjë tregtar. Drejtoria urbanistikës vijon të japlihet për vendosjen e çadrave të bardha dhe zaptimin e vijës Breg-Liçanore.